Boksieri I njohur e nervozoi duke e penguar gjatë intervistës, Florian Marku e godet para të gjithëve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Boksieri shqiptar, Florian Marku do të rikthehet në ring pas një kohë të gjatë, ku do të përballet me Dylan Moran në Angli. Florian Marku do të ndeshet me Moran me 2 shtator në Manchester, teksa dje ishte takimi me kundërshtarin për të bërë fotografit dhe intervistat. Teksa Marku po jepte intervistë dje, afërti u afrua boksieri I njohur, Chris Congo, I cili e pengonte, kjo e nervozoi Markun, I cili ju kthye dhe e goditi atë para të gjithve, duke krijuar skena interesante.